Për këtë serën kam përfituar nga qeveria Rama në 2019, kam bërë 5 lumon, 5 ka bërë vllai. Sezionin e parë e kisha lakër, ajo lakër e Brukselit. Jam kontraktor të me këtë firmën e këtia transport për Turshi, edhe këta kompania shumë e mirë, na ndihmon me plerat, na ndihmon me vidanin. Unë s'dal në sera, ajo kompania më ka pru dhe 2 agronomat, unë me të spërkandi dhe bëj prodhime këtu, unë baj nga 7 në 8 punëtor që kam punësuar këtu. 5 lymë vete të 70 ton për një sezon. Unë po thuaj se ajo hiqet, ka treg për atë, është gjë e dimrit edhe triqet. Ai që ma mori mua çoj në Ukrainë çoj. Qo s'rri asnjë ditë bosh. Unë për mendimin tim ai më kënaq, jam i punësuar vet, se unë kam punuar me migrim. E nxjerr ditë e punës këtu. Këtu jemi tek një fidan i shartuar, i cili pjesën e kallësimit e ka bërë siç duhet. Normalisht kjo lloj bime në gjetën e tretë fillon pjesën e lulëzimit. Mbasi ne bëjmë mbjelljen, fillojmë dhe krahasitin i heqim të gjitha frutat e para. Por gjithë meraku është tek pjesa e kallësimit. Ky fidan quhet i rregullt dhe brenda standardeve, sepse kallësimi është bërë në mënyrë perfekte.